unë një gjë nuk kam kuptuar. Kryeministri, mbasi nisi këtë aksionin e konfiskimit pa leje, publikoi një rast që njëri ndërtues i me një akt dhurimi i dhuroi ato katet pa leje. Si mund të ndodhi kjo? Kur ato janë ai është një ndërtim pa leje dhe ai nuk e ka në emrin e tij, nuk e legalizon dot, nuk e çon dot në ZRPP, nuk e regjistron dot atë pronësim të adhuroj me akt. Si mund dhuroj një gjë që është pa leje? Vendimi i Këshillit Ministrave. Dhe çfarë ka qeveria të hynë një marrëdhënie me shkelësit e ligjit? Vendimi i Këshillit Ministrave parashikon eksaktësisht këtë gjë dhe personi fjalë ka zbatuar një ndër pikat. Aktin e dhurimit, mos e ka vetën ai, si mund dhuroj ai një gjë që s'e ka vetën fare? Tani mos më kërko mua që them si e ka bërë ai. Ai ka bërë me aktet që parashikon vendimi i Këshillit Ministrave. Vendimi i Këshillit Ministrave thotë që ky ndërtim përveç konfiskimit sepse shkurton afatin e konfiskimit. Afati i konfiskimit, vend që kalon tre faza, kalon një fazë. Dhe heqja dorë nga pala që ka ndërtuar, shkurton këtë element. Pra e ka që një dorë se ka vetën ajo është e gjitha pa leje. Dhe me që ka ndërtuar pa leje. Sërish po ju them, të gjitha rastet e ndërtimeve pa leje, të gjitha rastet e ndërtimeve pa leje në Tiranë janë të gjitha të vazhdojnë ndjekjen penale. Përveç ndjekjes penale që është një element, elementi i ri kështu do të them, çfarë bëhej me objekt ndërtuar pa leje? Dhe në këtë moment kemi dy skenare të thjeshta. Skenari i parë është prishet. Kjo skenari dytë është kur inxhinierikisht është e pamundur të prishet. Mo po për dëmin urbanistik që është krijuar mban kush përgjegjësi këtu? Patjetër. Se i është dhënë leja për 10 e ka bërë 17. Patjetër që mban. Prandaj po them, në të gjitha rastet kur inxhinierikisht është e mundur që objekti prishet, objekti prishet. Kur është inxhinierikisht e pamundur të prishet, objekti konfiskohet. Okay. Dhe përveç se po ndiqet penalisht, nison, përveç se po ndiqen penalisht gjitha njerëzit, po i merret dhe në disa raste vetëm pjesa e shtuar, në disa raste i është marrë i gjithë objekti, i gjithë, jo vetëm ai. Po është marrë dhe pjesa tjera objektit, jo vetëm pjesa shtesa, pa leje.